Sot pas dite, Parlamenti mblidhet në seancën plenare të pashvilluar javën e kaluar që ishte java e gjelbër, por çfarë agjende ka sot Parlamenti? Do të lidhem tani me Ergys Gjençaj për të marrë më tepër informacione. Ergys, të përshëndes. Përshëndetje, sot pas dite në orën 17 është parashikuar të mblidhet seanca plenare, seanca e cila do të zhvillohet pikërisht më njëherë pas javës së gjelbërt, ku deputetët kanë pasur mundësi të zhvillojnë takime me elektoratin. Sipas informacioneve, seanca pritet të nisë me ceremoninë e betimit të dy deputetëve të rinj, Andrea Manu, i cili do të marrë vendin, do të zëvendësoj Ervin Saljanin, deputetin e Partisë Demokratike, dhe Erjon Meka, i cili do të zëvendësoj Jurgjys Shyrben, deputetin ish deputetin e Partisë Socialiste, i cili dha dorëheqjen dhe më pas u arrestua me vendim të spakut. Ndërkohë që më pas seanca parlamentare do të vijojë me diskutimet pikërisht të deputetëve për të pasqyruar këto gjitha problematikat që ata kanë hasur gjatë diskutimeve me zgjedhësit gjatë javës së kaluar. Gjithsesi, në seanca parlamentare pritet të kemi dhe zhvillohet përsëri me tensione pasi opozita do të vijojë, sikur e ka bërë të qartë dhe publike vendimarrjen e saj për mosbindjen civile edhe në parlament me blokimin për sa i takon pjesës se kur do të hynë në seancë, duke patur parasysh herën e kaluar që edhe nga ana e tyre pati një organizim për të evituar përplasjet me deputetët e Partisë Demokratike. Ka një informacion tjetër? Përse përket deputetët e Partisë Socialiste, nëse do të referohemi seancës së më parshme plenare, deputetët e Partisë Socialiste pritet të vinë pak më herët se ora 5 për të shmangur ndonjë përplasje të mundshme me kolegët opozitar, por duhet të kujtojmë se edhe në atë seancë të mëparshme parlamentare deputetët demokratë mbritën në parlament në rreth orës 10, pra pak para nisjes zyrtarisht të punimeve të seancës parlamentare dhe nuk u krijua ajo përplasje fizike apo bllokim nga ana e opozitarëve të hyrjes së parlamentit për të bllokuar pikërisht hyrjen e kolegëve të majorancës socialiste. Nuk kemi informacione nëse opozitarët do të përsërisin atë çka ka ndodhur më herët, pra bllokimin e kolegëve të tyre, mos lejimin e kolegëve të tyre të socialistë të hyjnë në sallën e kuvendit, por mbetet të shohim nëse do të kemi të njëjtin skenar apo jo sot pasdite në orën 15 kur në orën 17 kur pritet të nisë seanca plenare. E kuptoj. Por Ergy, sot Partia Socialiste ka mbledhur grupin parlamentar. A ka ndonjë porosi apo vendimmarrje? Partia Socialiste ka mbledhur grupin parlamentar drejtuar nga Niko Peleshi, kreu i grupit. Mësohet se janë trajtuar çështje të ndryshme për sa i përket zhvillimit të agjendës parlamentare të ku pjesë e rëndësishme është dhe Partia Socialiste, sigurisht me që kanë dhe majorancën në parlament. Mësohet se Partia Socialiste, sikundër është prerur dhe kreu grupit Niko Peleshi, do t'i propozojë konferencës së kryetarëve, e cila pritet të mblidhet në ditët në vijim, që buxheti i shtetit për vitin e ardhshëm të nisë diskutimet në komisionet parlamentare më datën 4 nëntor, pra të hënën e ardhshme, për të kaluar në parlament, pra për votim në parim në parlament më datën 18 dhjetor e më pas i cili më pas do të kthehet, pas votimit në parim, do të kthehet përsëri në komisione për të diskutuar nen për nen buxheti i shtetit dhe propozimi i Partisë Socialiste, i cili pritet të pasqyrohet në konferencën e kryetarëve e përsërisë e cila pritet të mblidhet në ditët në vijim, për të kaluar në seancë plenare për votim nen për nen dhe në tërësi buxheti i shtetit për vitin e ardhshëm në datën 2 dhjetor. Ndërkohë që Niko Peleshi ka theksuar, ka dhënë detaje për sa i përket vijimit të turit të kryeministit apo kreut të Partisë Socialiste Edi Rama me diasporën. Sekondër kemi bërë të ditur edhe më parë, kreu i qeverisë pas takimit të New Yorkut të shtunën e kaluar do t'i drejtohet Selanikut më datën 3 nëntor për të zhvilluar një takim me shqiptarët që jetojnë në Greqi, sidomos në zonën e Selanikut. Ndërkohë që më datën 24 nëntor pritet që kryeministri Rama, kreu i Partisë Socialiste, të vijojë turin e tij me takimeve me diasporën më datën 24 nëntor. Kreu i grupit socialist Niko Peleshi ka bërë përsëri, ka përsëritur apelin, kërkesën drejtuar deputetëve socialistë, jenë prezencë në të gjitha
seancat parlamentare dhe të vijojnë diskutimet sipas të gjitha pikave të rendit ditës së projekt ligjeve që duan të miratuar. Edhe diçka tjetër Ergys, është njoftuar në mesditë në orën 12 pra një konferencë shtypje kryetarit të Komisionit Parlamentar Antikorrupsion zotit Xhafaj. Cili është qëllimi i kësaj konference? Është njoftuar një konferencë për shtyp në orën 12 nga ana e kreut të Komisionit Posaçëm Parlamentar për mirë qeverisjen, reformat dhe antikorrupsionin Fatmir Xhafaj, një konferencë e cila pritet të trajtojë pikërisht temat të cilët ka objekt pune ky Komision i Posaçëm Parlamentar, por sigurisht pritet që gazetarët të shkojnë përtej me pyetjet e tyre për sa i përket tematikës, trajtimit të gjitha temave që këti Komisioni të Posaçëm Parlamentar për këto tema të cilat është ngritur këtë Komisioni Posaçëm Parlamentar. Në orën 12 është njoftuar nisja e këti kësaj konference për shtyp dhe të shojmë pra dënë zhvillimin e curinë dhe gjitha përgjigjet e kreut të këti Komisionit Posaçëm Parlamentar Socialistit Fatmir Xhafaj. Faleminderit shumë Ergys për gjitha informacionet që përcolla.